Ja mundeta. Ku ndodhesh ti? Ku ndodhesh ti? E kuptoj që je mirë, po ku ndodhesh, në Itali apo në Zvicër? Në Itali, në çfarë vendi? Po mirë, sepse mami është sëmurë, pse i ke komunikime dhe ashtu me mamin? Po pse nuk vjen në Shqipëri kur je sëmurë? Nëse ti vërtet je sëmurë, nuk mundesh dot ta përballosh jetën aty, hajde në Shqipëri. Ke djalin këtu, ke mamin, ke vllajin, ke gjithë njerëzit. Më dëgjon? Po me kë jeton ti? Je vetëm, jeton vetëm, ke nisur një jetë së re në Itali. E kuptoj që je mirë, po me kë jeton? Mos flasi fare. Po pse mos të flasi? Nuk e besim tek mua. Do kthehesh në Shqipëri? Mirë, po të kaloj pak mami. Po ti mami e dëgjoj mami këtu. Ti ke folur me Odetën më përpara. Tani thoj mami, ç'a ke? Më thoj mua, ç'a do zemrën time ta jap, ta jap. Ç'a halli ke? Jepi më një shjell me asaj derës të thash edhe hajde, dil. Trego me mami, merr polici numrin e policisë, hapi dy orë, shkuaj dhe hajde. Nuk të bëjnë asnjë gjë këtu në Shqipëri. Kemi dhe Odetën këtu. E të keqen mami. Të mbështet Odeta është nën vet. E të keqen mami. Do na i premtosh se do vish në Shqipëri dhe të presim. Po pse do ta mendosh? Nuk ka marr malli për djalin. Po hajde atëherë, pse nuk vjen në Shqipëri? Mirë, unë do të marr sërish në telefon dhe ma hap telefonin, sepse të mirën tënde të dua për të ndihmuar. Dakord? Të falenderoj. E kuptoj që je mirë. Por do ishte akoma më mirë nëse ti do vije në Shqipëri. Mirë, Ermira, të falenderoj dhe do mbetemi në kontakt bashkë.